Kryetari i Bashkisë Elbasanit Gledian Llatja bashkë me deputetët socialistë të këtij qarku kanë asistuar gjatë procesit të shpërndarjeve të teksteve shkollore falas në shkollën 9-vjeçare të Shushicës në njësinë administrative në Elbasan. Llatja vuri theksin tek infrastruktura shkollore e cila po bëhet gati për 16 shtatorin kur nisë edhe viti shkollor 2019-2020. Bashkia Elbasanit ka filluar rekonstruksionin e një pjesë të shkollave që të bëhen gati për vitin akademik të ri që po e kemi në prag. Kemi marrë masat të jetë gjithçka e përshtatshme, gjithë ambientet të jenë të rregulluara dhe të mirëpresin nxënësit për vitin shkollor. Asistuam sot në shpërndarjen e librave falas. Është një proces i cili ndihmon jo vetëm nxënësit, jo vetëm komunitetin, por në ndimon të gjithë në botë kuptimin tonë për librin, për dijen, për arsimin. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Taulant Balla, në cilësinë e deputetit të qarkut të Elbasanit, asistoi në procesin e shpërndarjes së teksteve shkollore për nxënësit nga klasa e parë në klasën e 5. Sipas Ballës, libra falas përfitojnë 75% e nxënësve, ndërkohë që deri në vitin 2021 pritet që i gjithë cikli 9-vjeçar i nxënësve të marrin tekste shkollore pa pagesë. Vetëm në këtë shkollë, rreth 75% e nxënësve nga klasa e parë deri në klasën e 9 i marrin librat falas. Kujtoj këtu që librat falas janë nga klasa e parë deri në klasë 5. Ne jemi angazhuar në fakt që deri në vitin 2021 librat janë falas deri në klasën e 9. Libra falas përfitojnë edhe kategoritë veçanta ku përfshihen familjet me ndihmë ekonomike, komuniteti rom, egjiptian dhe fëmijë prindrit e të cilëve paguhen me pension invaliditeti. Po ashtu i përfitojnë librat falas në sistemin 9-vjeçar, ata nxënës të cilët janë fëmia i tretë në një familje me 3 fëmijë në shkollë.